Qindja e komunitetit rom në vendin tom betet e vështirë. Problematika që kanë të bëjnë me mungesën e strehimit, papunësisë, kushtet e vështira ekonomike dhe që derivojnë nga mos respektimi të drejtave. Viola Elmazi, e cila e ka lidhur jetën me një rom, tregon se punësimi është shumë i vështirë edhe për të arsimuarit, megjithëse ajo vetë nuk i përket këtij komuniteti, e cilëson racizëm diferencën që mbi zotë rom në përditshmëri. Unë jam martuar me një rom, edhe i respektoj të gjithë të drejta, domethënë. Sa respektohen se nuk e kanë të tjerët. Ja të tjerët. Ndoshta edhe jo shumë. Nuk respektohen. Edhe ka shumë racizëm akoma. Edhe për fëmijët në shkolla janë pak. Kërko, ju më tha që keni lidhur jetën me një rom. Çfarë ka ndryshe nga familja ku je rritur, ku je edukuar? Do më thonë, në këto ditë nuk shikojmë shumë ndryshime më, ku jam rritur. Janë shumë mirë. Sa familjarë janë? Kemi qënë shumë, do më thonë, se tani jam i ndarë veç, kemi qënë shumë, por edhe ashtu ishte shumë bukur. Dorsa edhe më përpara shumë shqiptarë, do më thonë, një rom, gjithë bashkë jetonin, nuk ishte në ndryshim shumë i madhë. Cila është pjesa që është bukur në këtë bashkëjetesën që the ti që kemi qënë shumë vetë? E bukur kur mblidhin bashk, festat, gëzimet, edhe trishtimet që i qëndrojnë afër njëri tjetrit, bëjnë shumë për njëri tjetrin. Kanë shumë gjëra të mira, nuk janë gjëra shumë të vështira. Po përsa i përket pastaj të ardhurave ekonomike, është e vështirë ta përballosh jetën? Është e vështirë. Edhe për punësimin, se ndoshta i shikojnë dhe me ngjyrë edhe nuk i marrin dhe në punë. Me të thënë drejtën, por pra është kjo vështirësi. Është, kam dëgjuar shumë, vetëm nga ngjyra që nuk i marrin në punë fare. Ka shumë që kanë mbaruar për shkollën, për kuzhinjer, për shkakun dhe nuk i marrin. Janë ca raste që... Po në shkollë fëmijët kanë diferencime? Këtë mitë me thënë drejtë nuk ka patur, ndoshta dhe ka nga që nuk kanë veshjet për të tjerë të flasë, ose... Pra në këto raste ndihet? Në këto raste ndihet pak diferenca. Nuk kanë dhe kushte, ndoshta shkojnë dhe të palarë, edhe duhet bërë diçka për këto rom. Aktualisht, 10 të rinj që i përkasin këti komuniteti nga Durrësi, megjithëse kanë përfunduar studimet e larta, rezultojnë të papunë.